një ngjarje e rëndë shënuar në art të Greqisë kur një baba harroi fëmijën e tij në makinë për disa orë dhe për pasoi foshnja humbi jetën. Mediat greke shkruajnë se pas marrjes së lajmit se foshnja ka ndruar jetë, prindrit kanë tentuar të vetvriten. Nëna është hedhur nga balkoni i spitalit, ndërsa babai ka tentuar që të vetvaret me kablo televizori. Ndërko pritet që të dalë autopsia e foshnjes për të zbardhur rrethanat, në të cilat humbi jetën tragjikisht foshnja. Prokurori i Artas ka proceduar dje babain e foshnjes 37 vjeçare për vrasje nga pakujdesia. Mësohet se ngjarja e rënd ka ndodhur pasi prindrit ishin nisur për punë, 27 vjeçarja ishte ndaluar për te puna e saj, ndërsa babai 37 vjeç kishte foshnjen me veti për ta lënë në qerdhe dhe më pas të shkonte në punë. Por fatkeqësisht ai ka harruar që ta lërë voglushe në qerdhe, por ka shkuar direkt në punë ku ka parkuar dhe mbyllur makinën duke harruar se foshnja ishte e lidhur me rrip nëse diljen e pasme të automjetit. Më pas ai mori një makinë kompanie për të shkuar në Lefkada, ku e dërgoi shërbimi i tij. Kur gruaja mbaroi punë dhe shkoi në qerdhe për të marrë fëmijën, ajo mbeti e shtangur kur dëgjoi punonjësit e qerdhës që i thanë se fëmia nuk ishte qenë ditë. E mërzitur ajo telefonoi të shoqen dhe me ankth e pyeti se ku ishte foshnja. Përgjigja e tij e bëri atë të ngri pasi i tha: "Hesht, e harrova në makinë." 37 vjeçari ka vrapuar me njëherë drejt veturës së tij dhe ka gjetur voglushen të lidhur me rripa në sediljen e saj, pa ndjenja dhe me shkum nga goja. Ai e dërgoi me njëherë në spital ku mbërriti në orën 2:55 të së martës pasdite dhe mjekët nisën përpjekjet për ta ringjallur. Por ishte tepër vonë për foshnjën fatkeqe, e cila tashmë kishte dhënë frymën e fundit. Në atë moment kam rritur nëna 27 vjeçare dhe kam marr lajmin e hidhur nga mjekët, të cilët kanë njoftuar edhe komisariatin e Artës. Një hetim paraprak për atë që ka ndodhur saktësisht dhe për mënyrën se si një baba mund të kishte harruar për kaq shumë orë që kishte fëmijën e tij në makinë, ka nisur nga policia lokale. Për shkakun e vdekjes së foshnjës u urdhërua autopsia dhe trupi u dërgua në Janinë.